Të gjithë jemi koshient dhe nuk ka qytetarë në këtë republikë, edhe jashtë saj, që njef sa do pak të vëmë që shuar Shqipëri, që nuk e di, që nuk këtu nuk leviz, as fija barit në tokë, dhe as një peshk sa do i vogël apo i madh qoftë në det, pa lejen e shefave të mëdhenj. Si dreqi 20 e sa milion euro, sa është ai tenderi më fal, i uniformave? 20? 2.8 miliard. Lek. Euro, bën i llogari vetë se sa shkon. Gjitha i tender dhe nuk di ka asgjë, as sekretari i përgjithshëm, nuk di gjë as ministri, nuk di gjë as kryeministri. Tani, këto janë ato që nuk hanë dhe nuk ti beson njëri. Por këtu problemi ne kemi kaluar tani, ne këto i kemi denoncuar me kohë, siç kemi denoncuar çështjen e inceneratorëve, çështjen e teatrit, e kush e di se sa kallëzime të tjera që kemi bërë, të cilat po dalin një nga një. Tani, problemi ka kaluar për te i saj, nga zyrtarët dhe shefat e tyre politik deri te kryeministri, ekstremisht të korruptuar dhe abuziv me paratë publike. Tani ne po i kërkojmë prokurisë dhe pikrisht asaj po prokurie, saj që kemi këtu prapa, që është krijuar sipas reformës drejtësisë dhe që quhet SPAK, e cila duhet të shikoj më seriozisht dhe duhet të hyjë më thellë dhe shpresojmë që të hyjë më thellë në UNAR, brenda UNAZ-s Tiranë, në institucionet më të rëndësishme administrative dhe politike që veprojnë në Tiranë. Qëndrimi thjesht te një kryetar bashkie për një kanal, a ku diun të disa prokuror, apo të një zyrtare së fundi, ish zëvëndës ministre, e cila paska është korruptuar, është ka abuzuar në lidhje me emrimet në detyr, sa i takon që është që i keni parë dhe ju, jo 2000 euro, jo i ark me peshk, jo i celular. Tani, SPAK-u, për gjithë këtë që u bë në drejtësi, nuk mund të justifikohet dhe të kap një peshk i cili që nga korruptuar me peshk. Tani, këto ne i nëkurajojme, nuk jemi kundër tyre, na kuptoni drejt. Ne duhem të shkohet për te i saj, të shkohet ata që vetë, sidomos faktori ndërkombëtar që vepron Tirani, ka quetur peshqit e mëdhenj.